E tani miqtë mi është koha që të flasim për një projekt vërtet të rëndësishëm, i cili deri më tani për vite të tëra në Kosovë ka sjellur ekspert të fushës së artit, kurator, filmbërës, artist të ndryshëm. Me një fjalë, këtë vit në shkollën verore, si shkolla e cila na vjen nga Qendra për Art Bashkëkohor Stacion, do të prezentohen artist nga vende të ndryshme të botës, unë do të thoja më mirë nga kontinentet, nga të gjitha kontinentet e globit tonë, sepse aty vërtet do të marrin pjesë artist nga të gjitha vende. Janë një mori vendesh të cilat po ti përmendi do të na duhej shumë kohë dhe një mori programesh e seminar të cilët do ta karakterizojnë edhe herave të kaluara, është një lloj alternative se si mund të mësohet arti në vendin tonë, nuk është në atë formën që ne do të mësojmë në shkolla apo edhe në universitet. Për të folur për këtë projekt, i cili do të fillojë nga data 16 korrik dhe do të zgjasë deri me 2 gusht, ne kemi kënaqësinë që në studio kemi drejtorin e stacionit, Qendrës për Art Bashkëkohor, Albert Tetën. Albert, faleminderit shumë që je sot me ne. Atëherë, nga thirrja e parë që keni bërë për qendra stacionit, e pash që janë 124 aplikime që keni marrë nga më shumë se 37 vende të botës. Sakt 37. Atër sakt që në kanë 37. Më intereson të di, e tash, duke si kur këtë vit në shkollën verore si shkollë, ka artist njerës të botës o artit nga gjithë kontinenti. Ka qenë një pritje tjilë për këtë sezon, këtë projekt të këti vitit, si ka shkuar gjithë këj proces, sepse kanë qenë nësë zgaboj dy thirje të cilat ju keni realizuar gjithë këti vitit. Ashtu ka qenë edhe vitin e kaluar, dhe me thënë, me thirjen e par, në esencë tentojmë me shpërnda informatën në gjithë botën, mas pari fillimisht, thirja e dytë edhe për shkak të kohës edhe mundësive për me promovu projektin, koncentruat ma shumë në Kosovë dhe rajon, edhe në fundë, të thirje së dytë, na e kemi pasë një 176 aplikime gjithsej, me thirje në parë dhe thirje në dytë. Synimi jonë ka qenë që të pranojmë saksisht 110 të registruum në për 11 kurse, dhe me thënë 10 pjesë marsh në se cilin kurs. Ma nuk po habitemi, dhe me thënë, edhe këtë du të me thënë, sepse ku do që shkojmë edhe e promovojmë programin, njerëzit tani ma dinë. Edhe për projektin, edhe për punën tonë, dhe me thënë, mënyra është, problemi vetëm është qysh me arë në Kosovë. Për shumë, një pjesë të kohës kemi nda edhe këto ditë në tentimin tonë me i pajis, me viza të Kosovës. Disa prej shtetasve, prej vendeve, pakës ma të larkë ta, nëjëherë dhe pak ma komplekse, për shumë, Pakistani, Iraku, Gruzia, apo Gjorgjia, që quëtë shpesher gabimisht në Shqipë. Ndërsa të tjerë që vinë, dhe me thonë vinë kryesisht prej vendeve që kanë qasje pakës më të letë, ose që Kosova ka regjim të letësum të vizave me ta, po tash një pjesë e madhe logistikës për nashkar edhe në këto aranjime edhe të të një pune, po ma ndje interesante është edhe me i pa letrat e motivimit të aty në pjesë marzve, pëse i qasën programit, që ka presim prej ti edhe të njajshme, dhe me thonë struktura tani më veç është konsolidu, në anën tjetër fakti që ndodhë në Prishtinë dhe për neve shumë e rëndësin, apo tentojnë edhe kushtet optimale edhe në hapsinat cilat zhvillohet programi, tjenë të duhuna, dhe me thonë, një pjesë e program zhvillohet në klubin e boksit, që është një hapsin komplekse, po kërkan disa intervenime cilat duhet me i realizu, pra e mujtë me u përshtat, sa do pak në këtë ko edhe këti programi, sepse prezentimet publike që në pjesa e hapun e shkollës verore, gjdoherë, si me thonë, mbledhin shumë atë i për pjesë marë se sa edhe vetë kurset. Përmendëm letrën motivuset e atyre të cilët duan të jenë pjesë e këti projekti, dhe që është e vërteta, gjatë këti viti më kam bërë për shtypje të tema ase paracitjet i tuajan, po filloj prej vendeve të afer në Beogradi, Sarajeva, Ljubljana, e vende tjera të cilat ju e keni prezentu projektin shkolla virore, si shkollë. Më interesant të di reagimet e artistve që ke takuar, njerëzve të artit që ke takuar në për këto vende ku keni lobu për këtë projekt. Si shojnë ata një organizim të këtyre përmasave, që si e artist të përmasave vërtit botërore në vendin tonë, të bëhet në Kosovë, në një vendit cili shijet me shumë paragjykime. Shijet si margjin, tash me këshyrë, tash për te këtyne paragjykimeve, po cilat nuk më rrinë shumë ljarë. Tash përshamë nëse shkën në Australi, edhe atje folë për këtë program, dhe me thëmë paragjykimet atje janë
dvoglja, sepse është shumë larg, domethënë nuk mbrin edhe këto tregime negative për vendin. Nuk mbrin deri atje. Nuk mbrin deri atje. Po në anën tjetër pyetja e parë me disa pjesëmarrësve në prezantimin publik që kanë ndodhur në Sydney në Australi, ka qenë why, pse? Domethënë pse? Pse po bëni? Edhe mandej lidhet edhe me arsyen pse është nis krejt projekti. Edhe unë atje e kom shpjeguar, domethënë që artist më të mirë të ri Kosovës, aktualisht që ka një farë hapsine edhe në ekspozita ndërkombëtare, fitojnë çmime në Kosovë, janë një numëri artistëve që fare nuk kanë studiu në fakultet arteve. Edhe kjo mandi e banë, si me thonë, edhe matë arsyshëm investimin, sepse fakulteti arteve në ato institucion, në ato vende ku, si me thonë, dija është centralizume pak ma shumë, sepse të na fakulteti arteve kuptohet vetëm si një, pa marë parasysh që ka dhe disa institucionet private. Shpesher duket thuti nuk pelun atë rolin për cilën është kriju, dhe më thënë me ushqy skenën, me dije edhe me ushqy me, si me thënë, me brezatrita, dritare, ka ta njerëz ishtë dashme fluturu në botë. Edhe, po jo, në anën tjetër, jo krejt pritje dur me qenë në vetëm një institucion, dhe më thënë se na tentojmë edhe me mirë kuptu gjendjen edhe këty në institucionit, dhe na jena ende një vend, që me thënë, mësme quj në tranzicion, po ende i papërfundum, mi thonë ashtu. Jemi të uri. Po, jemi të e strukturu edhe këtë pjesë të, si me thonë, shoqërisë tonë, edhe nam sa do pak me këtë intervenim tentojmë me kriju hapsin, edhe për student tonë, për artistri, po jo vetëm për artistri, sepse në kurse aplikus janë ligjerus të fakulteteve tjera, që tentojnë me u lidhë me kolegë ty në prejvendeve tjera, shkolla nuk merët vetëm me studimet filestare, po gjdo vit gradualisht shkon aty ku e ka synimin me mbrit nivelli master i ligjerimeve, dhe me thonë, i kurseve. Gradualisht edhe kjo porritët, dhe me thonë, edhe kjo si mundësi, po dhe interesimi, sepse kemi aplikime për shembull studentëve të doktoraturës në fushat të caktume, jo vetëm të arteve, po varësisht prej kurse, për shembull studimi i ndërlidhjes mes politikës dhe filozofisë, ose arkitektura me synimin me hulumtu terenin, ma te përse sa vetëm e ndërtu ndërtesa, që është, si me thonë, parimi bazë mbi cilin funksionën fakulteti joni arkitekturës, dhe me thonë, shumë pak ka, si me thonë, ndër disciplinaritet në këto fakultetet tona, e tash kjo pikë është, do shta pika kryesore, pëse shkolla verore si shkolle ka këtë hapsinë edhe në skenën ndërkombëtare, sepse insistën në këtë interdisciplinari apo ndërdisciplinaritetin e studimeve edhe zgjerimin e fushëve primtarisë ose cilës fushë e cila shpesh shihet ngushtë. Për shembull, arti a duhet me u marrë me politikën, dizajni, sa lidhet me artin bashkor edhe politikën edhe të ngjajshme. Po do të thonë, me këto synime strategjike të shkollës, shkolla gjithere ma është ma te përpenze një vend të rëndësishme edhe në skenën ndërkombëtare. Tash për neve, sfida ma e madhe mbetet me u konsolidu struktura e cila e mbështet shkollën në vend, sepse mbështetja për jashtë nuk ka mungu prej fillimit, na imi të e konsolidu mbështetje në vend, edhe është me nëncime për men që prej fillimit, edhe Ministeri Arsimit ka qenë një farë mbështetësi strategjik i shkollës, që e mundësën, si me do një pjesë rëndësishme të shkollës, gradualisht është të konsolidu dhe struktura tjetër në mbështetësve. Edhe juve po rritni, njësoj si Kosovë. Albert, e përmendet kurset, mirë po programi këti vitin, nga jo që pash ka punëtori, ka seminare, ka ligjerata, performanca ndryshme, artistike, filmike, ekspozita, do të cilni kurator, filozof, dietar të fushave të ndryshme. Me një fjallë, keni një agent vërtet të ngjeshur, nga dita në ditë, dhe gjitha ata që janë në Prishtinë dhe që do të kenë qasje në këto kurse, do të kenë mundësi të shohim performanca të fushave të ndryshme cilat dhe që i përmendën, nga më interesante të tre. Po tash krejt fillon me 16 korek, dhe me thënë me 16 korek në bëhet ligjerata e parë publike, ligjerata e Mladen Dolar. Mladen Dolar është një prej filozofëve më të rëndësishëm sloven, po edhe evropian, pjesë e treshës lakaniane cilët e kanë kriju në sensë shkollën e Ljubljanës të filozofisë lakaniane, Slavoj Žižek, Rastko Moçnik, Mladen Dolar. Për neve është tjera parë që bashkëpunojmë me Mladen Dolar. Bashkëpunojmë me Mladen Dolar në Kosovë dhe tjetë për shkollën verojës e shkollë Alenka Župančić, njëjtë një filozofë shumë rëndësishme. Këta të dy në sensë e konsolidojnë një farë investimi tonë në intervenimin në fushën e filozofisë bashkë me Boris Buden,
në një farë forme janë një farë peshe e rand e djetarve prej kësaj pjeset të Evropës. Boris Buda njëtën ko e mbanë dhe një kurs njëtë si vitin e kalium. Ta shvi që me përmend, këto janë gjarët e parë, apo shumë ladin dolar. Mandej, ekspozita e parë që hapë në kuadrë të shkollës, ekspozita e që ajtur videoing me Jakub Ferin. Jakub Feri, në më thënë, është një prej artistëve të ri, nështë ta mami ndikim në skenën e re të artit pamorë. Edhe na kemi me ndu, me këthy, si me thënë, Jakubi në një pozitë, cina i dikur, si me thonë, e ka lirë shumë mirë. Punkt e ti në video do të tregojnë si pjesë një ekspozite cila do të realizohet në Kino Armata. Njëjtë kjo hapet me 16 korik. Do me thonë, këto e në dy ngjarje që hapin shkollën. Ma ndemi 18 korik, si pjesë e programit të ekspozitave, inaugurohet intervenim Jan Risales në klubin e boksit. What if, për më duket e ka emrin puna, nëse se gabaj. Njëjtën ko, kjo për neve, është intervenim edhe sa subtil, a që dhe kompleks nat, hapsir, Anri, është një prej artistëve më të rëndësishëm të kësaj pjese të Evropës, mos me zvoglu të i thonë artist i Shqipnis. Edhe për neve gjithar është me rëndësi me pa punti treja. Puna e ti ka lidhje me audion, më thonë me muzikën, a i që një ko dhe thotë e zhvillan hullumtimin e ti në këtë drejtim. Kjo vepër lidhët edhe me kursin 10, për shumë, vetë me shku kështu shkara zinë për... Këtë të lidhëra një rame tjetër. Kursi 10 zhvillohet prej Ari Benjamin Myers, që është një kompozitor i njohur, me cilë Andri ka punu edhe ma herët, koncentrohet në performansë dhe në muzikë, është hera e parë që na intervenojmë me program të shkollës edhe në muzikë, këj kurs realizohet në bashkëpunim e festivalin DAMB, edhe kjo ka qenë interesant me pa që shko me shku kretë këj bashkëpunim. Në përgjithsi, nështë e vlenë me i përmend vetëm emrat, edhe njerës ma di edhe mujnë me hullumtu ma te, përsepse ka shumë informata. Ka shumë informacione, në fakt. Përshem Huljeta Aranda, e cila e udheq kursin e parë, Huljeta është bashkëthemeluse e IFLAX, është një portal informativ i cili shfrydzohet prej kretë muzeve kryesor të botës dhe artistve. Zdenka Badovinas, drejtoreshe Muzeot të Artit Modern dhe Bashkohor në Ljubljanë, njëjtë e udheqë kursin 1.10 në kuadrë të shkollës, është kuratore e rëndësishme. Caroline Christo Bakargiev, si me thonë në listën e vitit 2012 të Art Review, prej 100 njerëzve mamin dikim në artin bashkohor, është emru personi nëmër 1. Dhe dhe mamin dikim në artin bashkohor ka kuru ekspozita si dokumenta, në rajon, në është tam i përmend, Bienalin e Stambolit, të Sydneyt, edhe ekspozita tjera që më dha. Sezgin Bojnik, është një sociolog i Prizrenit në esenës, po që funksionan kryesish në Helsinki dhe në Stambol, Boris Buden, Laden Dolar, Linda Gusia, Jakub Feri, Kate Foley. Kate është kuratoria kryesore e Muzeot të Artit Bashkohor në Moskë, Garaj. Felix Gmeli. Po përmend emra vërtit të rëndësishëm, të cilët edhe po i dokumenton, po në e arsujtojmë pëse në fakt janë të rëndësishëm. Më intereson të di, Albert, kur kanë parë këta emra të pjesë marrë dhe? Cili ka qenë reagimi i atyre që duan të jenë pjesë këti programi, por që janë nga vend të ju? Sepse jo gjithëherë ne kemi rastin të takojmë artistë për masave të tila, njerës të cilët janë ekspert të fushave të sektuara. Vend ju në sens... Të rinë nga vend ju, në ata të cilët ka të dashme qenë pjesë. Problemi të na ma i madhë është mungesa informatës, dhe me thonë. Edhe kjo izolimi shpesher nuk është vetëm fizik, dhe me thonë. Izolimi nuk kemi qasje me uthtu, po informata është gjithë kundë rrethnesh. Ty të vynë përshamë veqë me hy, përsecim për këtune emrave, me i kërku në Google edhe me kuptu, dhe me thonë pëse është me rëndësi me qenë afer punës t'yne, me mujtë me bashkëpunu me ta, edhe me andej me hapë rrugë për punën të andë që jetu e ba. Dhe me thonë edhe këtu edhe ku do tjetër. Po pjesë edhe e punës pëse e gjithan shkolla është tentimi mi thy këto barjera. Dhe me thonë, ne ende nuk jemi shumë të knaqën me numrin e pjesë marzëve të Kosovës, në shkollën verore. Se të njëjtën problem këri pasë dhe vitin e kalunës. Edhe nuk e trajtojmë si problem. Për shumë, këj për neve është edhe tregus. Për neve është edhe tregus, dhe me thonë, i gjendjes aktuale. Një gjatë që është me rëndësi që po punohet edhe në këtë kohë, është që si vjetë, është një numër në rritje i pjesëmarsve sërbë të Kosovës. Kjo s'ka ndodhë për para, dhe me dhe se na kemi tentu me promovu programin edhe në Mitrovicën e Veriut,
të tentu me bashkëpunu me disa ajës që me bo matë afert këtë mundësi, sepse në esenës, në fund të fundit, kjo ka të bëj me një mundësi. Dhe thonë, ti e shfrytëzan, apo nuk e shfrytëzan? Bërët cilë e do. Se programin ndodhë, dhe me thonë, jetë ti pjesë e programit, apo jo, kjo ndodhë. Edhe ata, dhe me thonë, kanë fillu me pa një farë mundësie, edhe si vjetë për herë të pare, kemi një numër caktum të pjesëmarrësve, të interesum, në disa kurse, prej veriut të Kosovës, që ka me qenë sfidë edhe për neve, dhe me thonë, se ata zakonisht edhe nuk udhtojnë shumë në në Prishtinë, edhe kjo e bjen një farë përgjithësie shtesë. Janë më të mbyllur. Jo të mbyllur, nuk kanë informata, nuk e dinë që ka kanë këto. Pra të pojtë. Krejt është interesante, për neve është me rëndësi, do me thonë me pa, që edhe këta qytetarë të Kosovës, do me thonë me qenë të orientumë, si me thonë ka Prishtina, dhe jo dika tjetër po, sepse prapë kjo është vendi, do me thonë. Nuk kanë shumë zgjidhje tjera, të mbetur në atë hapsin të izolume, shpesher të akujtojnë kohën kur na kemi qenë pozitë ma të keqe, edhe na i kemi një farë përgjithësie, do me thonë, e ushtrojmë atë përgjithësi. Në anën tjetër, interesimi ma i madhë për kurse, prej pjesë mazëve të Kosovës është për kursin 8, që është kursi i Laura Kurgan edhe Thomas Keenan, quhet Special Research Right Data and Maps. Dhe me thonë, merët shumë me hulumtimin në arkitekturë, hapsinor, në sens, kërë ka qenë me interes me pa. Është me nëndësi me thonë që kursi i vetëm, i cili udhichet për i profesionistëve të Kosovës këtë rashtë, është kursi 3, visë të theksojnë. Në këtë, dhe me thonë, kursi quhet Protest Imagery and Art, Feminist Politics and Practice in Post-Socialist and Post-War Kosovë, udhichet për i Nita Lucit, Linda Gusis dhe Vjolca Krasniqit. Dhe me thonë, imazhet dhe arti, politikat feministe dhe praktika në, si me thonë, Kosovën post-socialiste dhe post-luft, dhe në mas luftës. Edhe kjo është një kurs shumë i rëndësishëm edhe për neve, në përmes këti kursi, na e bajmë pakës më atë një pjesë të realitetit të Kosovës për pjesë marsin të vëntat. Sigur, është diçka më interesante dhe për të vëntat. Po, këtë kurs ka pasë shumë aplikime për jashtë vendit dhe ka qenë edhe për neve me rëndësime, po. Ajo që më bëri për shtypje është që në për gjitha shkrimet që pashë rrëtë kësa shkolla verore, qëndra për ardhë bashkohër stacioni, vetë shkolla verore si shkollë, po cilësot si një loj platforme dhe cila Prishtina, s'paku njerë në vitë, po e bën një qender të artit në cilën flitet për artit. Po dhe kjo tash me underlidhë, se shumë qka po kam me thonë edhe mandi po këtej prej një temës në tjetër. Pozita e, si me thone, lokacionet që shenë si marginale, gjithdoherë ma te për pofuqizohet, sepse në këto hapsina, jo gjithë shka është nën kontrol. Edhe këta njerës kur vinë këtu, dhe me thonë, e shojnë një potencial në këtë vend, sepse nuk është letë me i pa këta njerës edhe në për vendet tjera që e ka një farë pozitet caktu me zhvillime ndërkombëtare, me që ashtu. Ideja është që Prishtina të shihet si qendër, dhe me thonë, ku në atentojme edhe me programin tonë gjatë tonë vitit, dhe me thonë, me projektu këtë ide, është interesant njëjtë me vrejtë qysh në ishë Jugoslavi, dhe me thonë, raporti karshi Kosovës, po e vrejmë në përmes projekte qysh po ndranë. Për shumë, ishim tash në promovim bashkë me kolegen Time Donjez Muratin në Ljubljana, në Muzeon e Artit Bashkore atje. Ata si vjetë e nisin një shkollë verore pak ma dvogën me ambicje, edhe tentojshin me mësu prej neve. Dhe që shumë e vërë të kjo. Dhe me thonë, na kemi hecë ma për para, edhe jo shpesh ndodhë që pjesë tjera të ishë Jugoslavisë, dhe me thonë, tashojnë Kosovën në një farë pozite, jo vetëm të barabartë, po të përparume kras disa zhvillimeve. Kjo tash duhet me u kompenzu, si me thonë, edhe prej zhvillimeve ishdashme u kompenzu në institucionet tona publike, si me thonë, qysh ata e trajtojnë, jo veç këtë program, po dhe programet tjera, të institucionet tjera të pavaruna, e kjo ende nuk është në atë nivel. Dhe me thonë, se vendet tjera investojnë shumë për me mbri në këto nivele, të na investime bëhet kryesisht për institucionet pavaruna, cilat më ndaj qdoherë kam probleme për me mujtë me, si me thonë, me mbështetje, me majtë atë nivel që e kryojnë. Të pak të me mbajtë. Kjo tash është ajo sfida me cilën zakonisht nga përbalemi, po përtham, kjo në sensë, kjo përvoj, edhe për neve ka ndru raportin, ka shi disa zhvillimeve tjera, unë të në kohën shpresoj që njerës të kanë me shfrytzu, sa ma mirë që dinë,
edhe që kjo ka me kriju mundësi edhe për tjertë. Një element tjetër me e përmend, kur ishim Zagreb, bashkë për një takim që ka lidhje me çmimin artistët e semestrëmës, të cilin e jetë qenë dhe takohen njëherë në gjithë dy vjetë për me diskutu, si më në përshmin që shpo zhvillohet. Dy artist që ishin aty, një ona organizatore, një qmimi tjetër që ndodhë në Malzi dhe një tjetër i Zagrebit, ishin taku për herë të parë në shkollën verore si shkollë. Dhe me thonë, shkolla verore si shkollë po kryan mundësi, dhe me thonë, lidhjet, ideja që një sken e re e artit bashkor duhet fuqizohet me piknisje prej Prishtines, për neve është pjesë e synimit tonë. Sigurisht. E di që ka shumë gjëra për të folur për këtë edicion. E thash, ka shumë punëtëri, ka shumë aktivitete mbrenda këtyre pak ditëve, po e temë, sepse vërtet janë shumë. Më interesant të di, ajo që gjithmonë më pyesin publiko, është qasja që ata të kenë. Sepse ka punë, ka seminari, grupën në cilat është i kufizuar numri, por ka të tjera që qasja publikut është më e letë, ose ka të më pak qasja. Tash, shkolla verore si shkolli ka dy, si me thonë, komponente. Pjesa e mbyllur e shkollës, ku zhvillohen, si me thonë, kurse me pjesëmas të regjistrum, dhe më thënë është dashme u regjistruan online, pa tjetër për me pasur. Me dërgu letër motivimi, biografi, për me u kualifiku me marë pjesën një kurs, edhe pjesa e programit publik. Tash programi publik e hapë shkollën për publikon. Në programin publik qasje kanë gjithë. Programi publik është bo publik, dhe më thënë është edhe në webfaqen tonë, në në këtë kohë jemi të e promovu, si me thënë të i tregu pjesë të programit publik. Në gjarë e parë, në klubin e boksit, ligjërata me mëndatë ndodhë, ndodhë me 16 korik në ora 7. Ekspedita e parë, me Jakub Ferin, në kino armatë hapët të njëjtë në ditë në ora 9. Shumica ligjërata fillojnë në ora 7, gjithë ditë përveç të djeles, dhe me të djelet janë ditë për aktivitetet tjera. Në këto në gjarë qasje kanë gjithë. Një gjash me rëndësi, me përmen, gjuha e punës në shkollë verojë, se shkollë është gjuha angleze. Kjo është përshër shqitë dhe si kufizim. E kom vrejtë, më thonë, edhe me disa artistë tri. Tanë, po mande, unë është prej habinë, sepse në sistemin tonë arsimor, gjuha angleze e ipët prej klasës dytë, si me thonë. Këtan ti me kry shkollën fillore, me kry shkollën e mesme, me mujtë me kry atë lëndë, me thonë, mësë me marë nishë, po me marë dësha, treshë, edhe me ardhë, me kry edhe fakultetin, edhe me pas probleme gjuhën angleze, dhe me thonë është, diçka nuk është në regullë. Është një krejtë që është tjetër për cilën, ndoshta edhe do të mund të lisin dhe jetë tjetër. Po, me dërtet, po, se dhe kjo ka qenë pytje përshanë në Australi, që shenin vetën njerëzit atë tjene, se programi është në një gjuhë tjetër. Edhe mund ka është ti me mendu, dhe me thënë qësh është, qësh kish me qenë realitetin e se këta njerëz, një gjërata e ty në këshim mujtë me i përkëthy, gjitha. Po dhe kjo mandej të bjen të diskutimi i mundësive, i kapacitetit, për shembull. A nuk kena mundësi edhe teknike, edhe financiare, mi përkëthy këtë ligjeratat. Êshtë këtë problem. Po, është një synim, dhe me thënë, që në tardën edhe kjo duhet ndodhë, dhe na jemi të punu që prej vitit tashëm këtë ndodhë, për shembull, këtë vit, një investim që kemi i ba, përveç informatave në gjuhën Shqipe dhe Angleze, jemi të transmitu informatave në gjuhën Srbo-Kroate, ose Sërbe. Thjesht për me kriju qasje, për me kriju aftësi. Për me pas sa ma shumë mundësi që të gjithë mbrenda këtë projekti. Albert, e thash, kemi shumë gjëra për të folë, por që minutat veç nga ka njënkur, dhe ju e di që e kuptoni shumë mirë këtë pjesë, për të falendroj shumë për kohën që këndo arë sot me ne, pëse jo besoj që do t'jemi në vazhdim në rjedha të gjitha saj që do t'njaj dhe besoj ku pas kohë dhe shikua si tanë të t'kenë mundësi që të njën edhe me personajët të cilët dhe që përmendë. Një fëtoj gjithë vinë të shojnë programin, në është avit shkur dhe kësha përmendë një pjesë programit që shtohet njënë si vjetë, programi i filmit, Film School Program, që si vjetë është koncentru në të ashtu quajtër në Black Wave, dhe me thënë Valje Zezë, e filmit Jugoslavi, cili është zhvillu në vitet 60 dhe 70, në kohën kur si me thonë, Jugoslavia është pasë pak ma liberalizume, njëtë ka ndodhë dhe në Kosovë disa zhvillime. Dy filma do të tregohen me datë 21 dhe datë 28. Njëtë i ftoj gjithë me armi pa dhe me ndigju diskutimin që ka me ndodhë, ma ndej se Sezgin Bojnik, Branimir Stojanović, Boris Buden dhe Sami Katib do të flasim për filmat që në të zjedhën. Albert, faleminderit edhe njerë, neve edhe njerë po ju bojmë ftesë gjithë juve që doni të njeni më shumë për këto fusha, disa prej cilave neve i përmendëm,
pse jo, të shkoni dhe në gjitha ato mundësi ku është e hapur për publikun të jeni pjesë e tyre. Është koha për pakës marketing dhe më pas do të kthehemi me tjera materiale. Është fjala për një material të cilin e thash edhe në fillim të takimit ton, për ne ka përgatitur kolegu Bahtir Cakolli, e që në fakt na sjell një pasqyrë reale të asaj se si shoferët dhe shoferët tona vozisin gjatë vikendit pasorve të mesnatës. Por fillimisht të ndjekim pakës marketing.